Shtetet e Bashkuara përsërisin thirrjen ndaj Kosovës që ta formojë asociacionin pasi nuk ka më kohë për të humbur. Ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeffrey Hovenier, në një intervistë për Ilvataren në Balkans Debrief, tha se të njëjtin qëndrim ndajnë edhe liderët e Francës, Gjermanisë dhe Italisë për përmbushjen e këtij detyrimi në mënyrë urgjente. Ambasadori nënvizoi faktin se drafti europian i dorëzuar në zyrën e kryeministrit Albin Kurti nuk bie ndesh me kushtetutën. Drafti aktual është në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese dhe nuk krijon autoritet apo pushtet ekzekutiv për asociacionin. Kjo nuk është një provincë autonome brenda Kosovës. Diplomati amerikan në Prishtinë foli edhe për sulmin terrorist në Banjsk, duke konsideruar atë një përpjekje të koordinuar, konsoliduar dhe sofistikuar për të destabilizuar rajonin dhe veçanërisht veriun e Kosovës. Ishte një kërcënim i drejtë për drejtë për sigurinë dhe sovranitetin e Kosovës. Natyrisht ishte një tragjedi. Se për këtë lajmit për një padi për gjenocid kundër Serbisë që mund të ngrihet nga Kosova, Hovenier tha se palët duhet të fokuson më shumë nga e ardhmja se sa e kaluara, edhe pse nënvizoi se ka ende nevojë për të vendosur drejtësi në rajon.